Pas katedrales së Shkodrës, kardinali gjerman Joachim Meissner është ndalur në kishën e Shenandoht në Laç. Mesha është ndjekur nga qindra persona, pasi përkoi edhe me ditën e martë kur besimtarët shkojnë për t'u lutur për probleme të ndryshme, duke shpresuar në zgjidhjen e tyre. Pas meshës, ndonëse i pyetur për situatën politike aktuale, kardinali u ndal kryesisht tek problemet që i ka shkaktuar regjimi komunist popullit shqiptar. Also ich bin das letzte Mal in Albanien gewesen vor 13 Jahren. Herën e parë që vizitova Shqipërinë para 18 vjetësh isha me Papa John Paulin e dytë dhe Nën Terezën. Për situatën politike momentalisht nuk kam shumë dieni, por e di se komunizmi dhe regjimi i tillë e ka poshtëruar njerëzimin. Ateizmi jep njerëzimin ngarkesë. Shpresoj se tashmë populli shqiptar do të kuptojë se rruga drejt qiellit mund na jap një të ardhmë më të mirë. Vizita e kardinalit gjerman e bërë siç tha ai me propozim të Papa Benediktit të 16 do të vazhdoj gjatë javës edhe në qytete të tjera. Të hënën kleriku i lartë gjerman mbajti një mesh në katedralen Shën Shtjefni të Shkodrës, ku drejtoi edhe një lutje të veçantë për paqe.